Një ditë pas vendimit të Kolegjit të Posaçëm të Apelimit që shkarkoi nga detyra drejtuesen e prokurorisë së Tiranës, Elisabeta Imeraj, Këshilli i Lartë i Prokurorisë është mbledhur për të caktuar drejtuesin e përkohshëm deri në zgjedhjen e drejtuesit të emëruar. Në mbledhjen e zhvilluar në orën 12 të sentes, KLP ka miratuar emërimin e përkohshëm të Arens Çelës me propozim të Komisionit të Zhvillimit të Karrierës. Fillimisht KLP vendosi që prokurori të pezullohet dhe komandimin në prokurorinë e përgjithshme dhe me vota unanime u mërua prokurorisht në krye të prokurorisë të Tiranës. Gjithashtu po në këtë mbledhje, KLP ka vendosur të hapë garën për drejtuesin e ri të emëruar të kësaj prokurorie. Kandidatëve u është lënë ajo afat 2 javor për të shprehur interesin me shkrim dhe më pas do të jetë Këshilli i Lartë i Prokurorisë që do të vendosë se këtë emëroj. Elisabeta Imeraj fillimisht u komandua në drejtimin e prokurorisë së kryeqytetit nga ish kryeprokuroria Arta Marku dhe më pas u emërua nga KLP. Pasi u konfirmua në detyrë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Pas shkarkimit të saj në shkallën e dytë të vettingut, KLP ka hapur tashmë garën. Arens Çela ka qenë më parë prokuror të krimeve të rënda, u ka marrë pjesë në hetimet e dosjes së ish-ministrit Sajmir Tahiri.